Përfundimisht, doganat e Kosovës e kanë kuptuar që kanë vepruar gabimisht. Unë i ftoj qytetarët e Kosovës që kur të importojnë vetura nga jashtë, gjithnjë të konsultohen me avokat të fushës, që shohin nëse janë mbivlerësuar ato, sepse nëse janë mbivlerësuar, në mënyrën se si janë mbivlerësuar deri më tash, ka bazë për ankesë. Shtimi i ankesave nga importuesit dhe qytetarët për mbivlerësim të veturave që importohen nga Koreja e Jugut ka bërë që dogana e Kosovës të nxjerrë një udhëzim të brendshëm. Nga tani, veturat koreane do të vlerësohen bazuar në vlerën e tregut specifik nga ky shtet. Sipas juristëve, dogana deri më tani nuk ka zbatuar sakt dispozitat e kodit doganor. Vendimi i doganës së Kosovës u mor pas ankesave të shumta nga importuesit dhe qytetarët për mbivlerësimin e këtyre veturave. Ky udhëzim parasheh që në situata të caktuara, kur rrethanat objektive dhe dokumentacioni i vlefshëm e lejojnë, të përdoret metoda e vlerësimit me të dhënat në dispozicion, duke harmonizuar çmimet e automjeteve nga Koreja me ato të katalogut të tregut europian përmes një devijimi të pranuar të vlerës, e cila njeh karakteristikat e tregut dhe bazohet në një analizë të mirëfilltë të profesionistëve të doganës së Kosovës, thuhet në një përgjigje të doganës. Veturat koreane kanë çmim më të ulët se sa ato europiane për shkak të masave të qeverisë koreane për t'i nxitur qytetarët e saj për të kaluar në vetura elektrike. Avokati Dren Kukaj thotë se problemi qëndron te moszbatimi i saktë i dispozitave të kodit doganor, pasi sipas tij nuk është marrë për bazë vlera e transaksionit të mallit. Kukaj ka thënë se në shumicën e rasteve vlerësimi i veturave koreane është bërë bazuar në katalogun e veturave të Unionit Europian. Unë konsideroj që është një vendim i drejtë, ndonëse i vonuar, për faktin se këtë vendim ata kanë pasur mundësi ta marrin tash e sa kohë. Në ndërkohë, ne që kemi që jemi avokat, që jemi marrë me ankesa të palëve, ka qenë dashtë të përpilojmë dokumentacion e t'i adresojmë këto çështje me argumentet e njëjta që tash ata i kanë paraqitur. Por sido që të jetë, është mirë që kanë ngjarë që përfundimisht doganat e Kosovës e kanë kuptuar që kanë vepruar gabimisht karshi qytetarëve të Kosovës, të cilët kanë vendosur që të importojnë vetura nga Koreja e Jugut, e të cilat kanë qenë më të lira se sa ato që vijnë nga tregjet të Evropës, e të cilat për padrejtësisht ju janë mbivlerësuar nga doganat e Kosovës. Veturat që kanë ardhur nga Koreja e Jugut nuk i kanë vlerësuar me çmimet reale të tyre, mirë po i kanë vlerësuar me çmimet e përafërta që janë në tregjet e Unionit Evropian. Dhe kjo ka qenë, këto kanë përbë vendime të padrejta, e njëkohësisht edhe të kundërligjshme, e të cilat janë vërtetuar si të tilla në instancat më të larta, përfshi edhe nga vetë gjykatat e Kosovës, mirë po i doganave të Kosovës ka qenë dashur gjithë kjo kohë që të vetëdijesohet dhe ta marrë këtë vendim që tash e tutje të mos i vlerësoj asisoj këto vetura. Unë i ftoj qytetarët e Kosovës që kur të importojnë vetura nga jashtë, gjithnjë të konsultohen me avokat të fushës, që shohin nëse janë mbivlerësuar ato, sepse nëse janë mbivlerësuar, në mënyrën se si janë mbivlerësuar deri më tash, ka bazë për ankesë dhe gjasat janë të mëdha që këto ankesa të fitohen. Sipas të dhënave të doganës së Kosovës, gjatë vitit 2024 janë importuar 5102 vetura nga Koreja e Jugut, me vlerë totale prej 69 milionë 242 mijë euro. Nga këto vetura, dogana ka marrë mbi 6 milion euro taks doganore, rreth 2 milion e 800 mijë euro janë paguar akciz dhe mbi 14 milion euro TVSH. Dogana deri me 31 dhjetor 2024 ka pranuar 438 raste ankesa në lidhje me rivlerësimin. Me 4 nëntor, Ministri i Financave Hekuran Murati ka nënshkruar vendimin për emërimin e anëtarëve për shqyrtimin e ankesave ndaj vendimeve të nxjerra nga administrata tatimore dhe nga dogana. Sipas të dhënave të kësaj ministrie, gjatë janarit dhe shkurtit janë pranuar 190 ankesa, 180 prej të cilave ndërlidhen me rivlerësimin e mallrave.